Pas tormentit shkatërimtar, inxhinierët hedhin idenë se Shqipëria duhet të ndjekë shembullin e Turqisë. Sipas tyre, duhet një moratorium për ndërtimet e reja derisa në projekt të përfshihet dhe kriteri sismik, si dhe të adaptohen kodet e reja në ndërtim. Nxori një moratorium rreth 2 vjeçar ku kërkoi të mos jepë asnjë leje ndërtimi me breshim të objekteve infrastrukturore ose buxhetore publike deri në daljen e kushtit të ri antisismik të Turqisë. Njëta gjë unë mendoj se duhet bërë dhe këtu te ne. Ne kemi nevojë ti abrogojmë kushtet teknike ekzistuese dhe duhet adoptojmë urgjentisht eurokodet. Për ekspertin Arben Dervishi, nga tërmetet që prekën vendin duhet të nxjerrin mësime. Njësitë vendore nuk duhet i japin më leje ndërtimi për firmat fantazëm që hapen dhe mbyllen vetëm pasi përfundojnë një pallat. Ndërtues këtu u bën të tërë. Kushdo që kishte 5 lek, gjendet edhe një coptok, atëherë bëi ndërtues dhe merrte një leje që është veprim goxha i gabuar i shtetit ose i bashkive, sepse normalisht në momentin që ti shkon kërkon një leje, licenca që ke ti duhet përputhet me karakterin e objektit që ti përrezon. Asnjëri nuk e shikon këtë. Krijohet firma, bëhet ndërtohet pallati, mbyllet firma dhe pastaj ku ngelet përgjegjësia. Edhe tërmeti 26 nëntorit evidentoi se ndërtimet cilësore i rezistuan goditjeve, kryesisht në Tiranë, ndërsa përsa i përket godinave të shkatruara apo të dëmtuara rënd, duhet një inspektimi detajuar për të nxjerrë përgjegjësit.